Zoti Biba, në fakt, bordi transparencës, është ngritur një bord transparencë edhe për çmimin e karburanteve, por edhe për disa produkte të shpartës, bazë, të mos gaboj. Tani këtë edhe për ta kuptuar unë, por edhe të gjithë të shikuesit, përveç faktit që ju keni si, le themi, puna juaj është si arbitër, ju keni të drejt edhe të monitoroni çmimet e këtyre produkteve në rast se në supermarkete, dyqane, ka një abuzim ne, apo një tekalim nisëm, të tyre? Ne nisëm monitorimet edhe në tregun e karburanteve, edhe në atë të vajt vegetal. Njëri për tyre vazhdon ende, por vendosja e ngritja e bordit të transparencës praktikisht e ngriu një lloj konteksti hetimin ton, duke qënë se në një mënyrë ose një tjetër shteti e legjitimoi një çmim të fiksuar. Pra ju tha, ju nuk mund të shkoni më shumë se sa ky, ata mund të ulen në çmime më poshtë, në mënyrë që të jenë kompetitiv, konkurent me njëri tjetrin, por në rast se ata qëndrojnë të gjithë të çmimi maksimal që ju ka, që ju ka vendosur bordi, në atë rast me gjithë se do të ishte çmimi fiksuar, ne nuk mund të bëjmë asgjë. Pra ju nuk, le të themi, e monitoroni? Pak në këto tre produkte. I kemi, disa shmime produkte të shportës i kemi në monitorim, por e përsëris që fakti që ata e kanë mundësin ligjërisht, pra jo në mënyrë të paligjshme, po tashmë në mënyrë të ligjshme, të aplikoj një çmim të njëjtë, që është ai çmim që ju vendos bordi, na bën ne pa krah në këtë pikë. E kuptoj. Ishte i nevojshëm dhe përsa ko vazhdon ende prej disa muajsh, bordi transparencës përsa i përket karburanteve, do duhet të vazhdoj? Ka një çështje nëse nuk gaboj në gjykatën kushtetuese, ku një grup deputetësh kanë hedhur, kanë goditur ligjin, aktin normativ për katës, ne gjithashtu jemi shprehur në mënyrë tangente diku, që a priori çmimet e fiksuara, pas një lloj diskutimi të cënojnë konkurencën. Por, rast pas rasti, mund të aplikohen për situatat caktuara për të mbrojtur konsumatorin. Po, dhe, kështë e qëllimit pak në që ngrit. Fenomeni nuk është shqiptar, ka ndodhur gjithandej, ka ndodhur në Greqi, formula është ndryshe, ka ndodhur në Itali me gazin, e lëngshëm, GPL-in, ka ndodhur në Hungari, dhe sapo është hequr për para dy javësh. Pra, ligji për katës, po them kështu që ka krijuar bordin për katës hungares, i ka përfunduar efektet e tij për para dy ose tre javësh, dhe me një herë i arritur çmimet, po mendohet të rivendoset sërish. Në Shqipëri, do duhet vazhdoj? Nuk di ta them, do të kërkonte studime më të mirëfilta nga ekonomist. Mendoni se bordi në një farë mënyre ka ndëshkuar... Nuk po i shpëtoj përgjigjes tuaj, po seriozisht do t'isha abuziv nëse do t'jepja një përgjigje. Dakord, përsa i përket kompanive, kompanitë e mëdha, le të themi, ka ndëshkuar bordi me vendosjen e çmimeve? Ata janë pjesë të bordit. Sepse nuk kemi dëgjuar deri më tani që të falimentojnë në një nga kompanitë. Një pjesë e tyre, nuk është synimi që të falimentojnë ata. Ata punsojnë me dhjetra njerëz. Nuk besoj se u ka shkuar atyre keq. Nuk duhet, nuk e di pse ka një qasje pak populiste. Mund të jetë ndoshta një lloj reminiscence nga periudha jonë komuniste, por ata janë aty dhe janë bizneset shqiptare. Janë të nevojshme, nuk ne duhet të bëjmë gjithçka për të mos i falimentuar ata. Absolutisht jo, po dhe çmimet në një periudhë të caktuar, edhe pa u vendosur bordi, ka përcyen në shifra marramendse, zoti Biba, dhe duket sikur qytetarët ishin të pambrojtur. Ne nuk patëm mundësinë që ta themi shkencërisht të themi këtë gjë, pasi periudha jonë e monitorimit ishte gati 2-3 javë. Dhe pasaj për njerë u vendos bordi, kështu që unë nuk mund të them këtë gjë, dhe unë baj përgjegjësi për fjallën time. Absolutisht po, po dhe unë i referohem më krasimeve që ne kemi bërë si media, edhe me karburanti në vëndet e rajonit. Që çmimet janë rritur gjithandej. Po,
Dakor, se zoti futemi vetëm pjesës së karburantit sepse ka shumë diskutime që në Shqipëri është më i lart. Po, kjo është çështje tjetër. Po, kjo është s'ka nevojë për debat, kjo çmimi në Shqipëri është më i lart për shkak të taksave, dakor. Për shkak të strukturës se si harrihet tek ai çmim. Përpara vendosjes së një seri taksash që të themi Kosova apo Maqedonia apo Malizia apo Italia, Gjermania i kanë të shpërndara dhe vila në mënyrë tjetër. Qeveria shqiptare ka vlerësuar ti vjel të karburanti. A është mirë, a është keq, nuk i takon dhe nuk e ka kapacitetin autoriteti konkurrencës për ta shprehur. Absolutisht, po, edhe nuk kërkoj një përgjigje nga ju pikërisht për këtë gjë, sepse tashmë kemi të qartë se cili është roli i autoritetit të konkurrencës, nuk fikson çmime. Nuk merret me çmimet. Në kuptim po, atë vendos tregu, ne i hetojnë çmimet. Si indikator për të parë nëse ka abuzime me to.